Përshëndetje Pironase, si kanë vjuar hetimet e policisë dhe prokurorisë së Gjirokastrës, cilat janë informacionet e reja që vinë për këtë ngjarje të lënë? Përshëndetje, prej ditës së djeshme, policia e qarkut Gjirokastrës është investuar totalisht në zbardhjen e të gjithë dinamikës së ngjarjes mëngjesit të djeshëm, ku është angazhuar personalisht dhe kreu kësaj policie Ardian Çipa dhe që është bërë mundur që ditë në sot me të ketë zhvillime të reja. Pasi për llogarit komisariatit të drejtorisë së policisë qarkut Gjirokastrës është arrestuar Agustin Gjetaj, 25 vjeçar nga Shkodra, si dhe është ndaluar dhe Ramazan Gjekovi, 23 vjeç nga po një nga qyteti i Shkodrës, pasi akuzon për dhënien ndim në bashkëpunim për trafikun e emigrantëve. Pra janë është kjo akuza cila rëndon te këta dy persona, pasi në fakt janë këta persona që i kishin dhënë me qera automjetin që u përdor gjatë mjesit të djeshëm në trafikun e emigrantëve nga Greqia në drejtim të Shqipërisë dhe çfarë ndodhi edhe që ndodhi ngjarja ku tashmë dihet nga të gjithë me viktimizimin e 8 personave për shkak këtu dhe drejtuesin e automjetit. Deri më tani në fakt nëse do të flasim me informacionet e fundit që ka siguruar Report TV nga grupi hetimor, betet ditur se nacionaliteti i emigrantëve të cilët humbën jetën, të 7 emigrantë që humbën jetën, janë është pakistanez. Pra, kishin ardhur nga Pakistani dhe ishin fillimisht, në fakt, mendohet se kanë qenë të strehuar në qendrën e pritset e migrantëve në Konica e më pas, si që djetë itinerari djetë tashmë nga Konica në drejtim të kufirit Gjelbër në tek 3 urat në përmet, e më pas në drejtimin verior të Shqipëris. Gjithashtu, bete ditur se mosha e të gjithë emigrantëve pakistanezë që humbën jetën është 9-30 vjeç. Tre prej cilve janë identifikuar, ndërsa pjesa tjetër po punohet me Interpolin për të bërë të mundur identifikimin e tyre, apo dhe me kanalet tjera zyrtare ndërkombëtare për të bërë të mundur identifikimin e tyre. Deri më tani në fakt mësohet se dy persona të cilat njëri prej tyre është arrestuar, Gjetaj, ka qenë personi cili ka dhënë me qera automjetin që kishte në përdorim drejtuesi i mjetit të djeshëm, ku pasoi aksident gjatë një inkursioni për të shpëtuar forcave policore nga ndjekja, pra duke bërë të mundur që t'i shpëtonte ndjekës policore, ai ka ecur me gati 185 km. Cili ka qenë roli dy shtetasve shqiptar, Piro, të cilët janë arrestuar? Njëri për shembull ka qenë që ka dhënë makinën me qera, po personi tjetër që është ndaluar, që është shoqëruar. Të dy janë të përfshirë në këtë ngjarje, pasi të dy janë persona që i kanë suportuar dhe kanë dhënë automjetin me qira. Me sa duke të pak të mburimet nga grupi hetimor, ende është për tu zbuluar dhe për tu hetuar akoma dhe mtej, betë ditu se ka qenë një zingjirë, le themi ka qenë edhe herë të tjera kanë ofruar automjetin me qira, për rastet të ngjashme, pra për trafikun e emigrantëve. Pra kanë qenë në dieni që kryej trafik emigrantësh. Është duke u hetuar. Absolutisht po, të paktën nga përfundimet që kanë nxjerr grupi hetimor dhe prokuroria Gjirokastrës bëjnë të ditur në rrethana jo zyrtare, por që burime shumë besueshme që i referohet Report TV bën të ditur se kanë pranuar të paktën personat që njëri që është arrestuar dhe është ndaluar kanë pranuar që kanë dhënë me qira automjete, jo vetëm një herë, por disa herë ndaj shoferit që humbi jetën apo dhe ndaj personave të tjerë. Gjithsesi në fakt këto janë detajet të cilat priten që të zbardhen gjatë edhe hulumtimit të mëtejshëm që do të ndërmarin grupi hetimor i ngritur me këtë ras nga ana e drejtorisë së policisë Gjirokastrës në bashkëpunim edhe me prokurorin e qarkut të Gjirokastrës. Si që thash edhe pak më përpara, identiteti i viktimave është pothuajse i vështirë, vetëm 3 nga 7 të tillë është bërë i mundur që të identifikohen, ndërsa 4 deri tani të paktën ka qenë shumë e pamundur, por besohet se përmes analizave të DNA-kit, të ADN-s,
do të bëhet e mundur dhe identifikimi i tyre. Por është një proces i cili duhet të zgjasi, pasi ka qenë shumë e pamundur që të identifikohen për shkak dhe të rrethanave që ndodhi aksidenti dhe për shkak edhe të qartësisë fizike të trupave nga ana fizike të tyre, pasi siç e thash edhe në raportimin e dieshëm, trupat, shumica e trupave tyre ishin të coptuara për shkak edhe të tronditjeve të shkatrimit që ka pasur brenda në automjet, pasi udhtonin plot 8 persona në automjet, dhe ku njëri prej emigrantëve ka qenë në bagazh, 4 kanë qenë në pjesën e pasme, 2 kanë qenë në pjesën e parme, dhe shoferi i cili drejtonte automjeti. Këto janë informacionet të cilat kanë rrjedhur për llogaritë reportivis nga ana e grupit e temor dhe që policia e qarkut Gjirokastrës po punon intensivisht në bashkëpunim me prokurorinë e Gjirokastrës për të zbardhur komplet dinamikën e kësaj ngjarje, e cila derim tani të paktën sipas informacionit që më kam siguruar, mund të themi që 80% e zbardhjes së të gjithë dinamikës së kësaj ngjarje është zbuluar, por që ngelet ai 20% që i cili duhet të zbardhet, duhet të plotësohet të gjithë puzzle-i me zbulimin e identitetit të katër emigrantëve, të cilët është e pamundur të identifikohen në këto momente, dhe njëkohësisht mendohet se ka dhe persona të tjerë të cilët po janë të përfshirë në trafikun e klandestinëve të linjës nga Përmeti në drejtim të Shkodrës. Mendohet se janë dhe 3 persona të tjerë, por gjithsesi kjo në fakt është në kuadrin e hetimeve, sepse ende nuk kanë përhunduar dhe është në proces hetimor. Janë edhe 3 persona të tjerë, janë 2 nga Tirana, mendohet se janë 2 nga Tirana dhe një tjetër nga Shkodra, por që gjithsesi në fakt vlen që të pritet edhe ndoshta disa ora, po disa ditë. Kjo është në varësi të hetimeve intensive që po ndërmer drejtoria e policisë Gjirokastrës në bashkëpunim me prokurorinë Gjirokastrës për të dalë në përfundimi konkret. Nëse kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal që merret me trafikun e qendrave njerëzore. Ndërkohë Piro, ju e përmendët pak më lart deri tani, pra personat që janë identifikuar dhe sipas informacioneve tuaja mosha është nën 30 vjeç, që bën edhe më tragjike të aksident që ndodhi mëngjesin e dieshëm në Kërcyr. Po, kryesisht në fakt kjo mosh është e predispozuar të emigroj, pasi si kurse unë kam mësuar, jo tashmë, po në të kaluarën, kriteri bazik i personat që merën me këtë punë, të pak të nga ana e Shqipëris, është që mosha e emigrantve që duan të hynë dhe të kalojnë përmes Shqipëris në drejtim të perëndimit është kryesisht e kësaj moshe. Pra, dhe kriteri tjetër është që të mos jenë gra, mos ketë fëmijë, mos ketë edhe të rritur. Kjo për shkak të kushteve shëndetësore të tyre. Pra, që të jenë më të lehtësuar, persona që merren me trafikun e qenieve njerëzore të jenë më të lehtësuar nga kjo barë, pra nga bara e shëndetit të tyre. Pra, kriteri tyre bazik është deri në moshën 30 vjeç. Kjo nuk është herë parë që ndodh, por ka ndodhur dhe herët e tjera, pasi dhe në momente që janë kapur dhe klandestin të tjerë, jo vetëm në Përmet, po dhe në Gjirokastër që kanë ndërmar aksione ndryshme policia e qarkut Gjirokastrës, kemi vënë në re që mosha e emigrantëve ilegal që hynë në territorin shqiptar në tentativë për të kaluar në perëndim duke përdorur truallin shqiptar si vend tranzit, është kryesisht e moshave të reja, pra në moshën 30 vjeç. Por që gjithsesi në fakt në shumicën e rasteve, le të themi gati në 95% të rasteve nga eksperjenca ime, tregon se kanë qenë kryesisht të rinj dhe shumë pak raste të ralla kanë qenë të gjinis tjetra, pa të gjinis femërore, apo dhe të kenë qenë dhe të moshuar, por shumë rallë ka qenë këto mosha. Kryesisht kanë qenë të moshave të reja. Ndërkohë Piro, a ka shtim le të themi të kontrolleve, pavarësisht se kalohet në zonën e gjelbër, pasi nuk është hera e parë që kemi kalim të kufirit në mënyrë të paligjshëm të emigrantëve gjatë viteve të fundit, dhe ku tashmë të gjithë e din, qoftë edhe policia, se rruga e kalimit është nga pika kufitare në Gjirokastrën, Kakavia apo Tri Urat, për t'u transferuar më pas në Shkodër dhe drejt vendeve, më pas malin e zgjidhjes drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Në fakt, në them këtu që le të themi që kufiri mes Shqipërisë dhe Greqisë, pra Shqipërisë jugore dhe Greqisë, të paktën që ajo çfarë përmban qarku Gjirokastrës, është gati në 120 kilometra prej zonës të fshatit Dritë në Gjirokastër dhe deri në kufi me Leskovikun,
që e përmban qarku i Korçës. Mund të them këtu që nga donacionet e fundit që ka pasur nga programet të ndryshme të partnerve ndërkombëtar të Shqipërisë, forcat kuvitare të Shqipërisë janë të pajisura me teknikën dhe logistikën më të avancuar të identifikimit gjatë orëve të natës emigrantëve përmes kamerave termike apo përmes dhe dylbive termike të cilat janë të kundo ndodhura, le themi, në brezin e kufirit të gjelbër që përfshin Gjirokastrën dhe Përmetin. Ndonë se këto pajisje nuk kanë rezultuar efikase, apo mund të kenë rezultuar efikase, por që ndoshta ka dhe elementë policisë kufitare të cilët janë të përfshirin këtë trafik, por që gjithsesi kjo ngelet në kuadrin e vërtetimeve. Pra, duhet të vërtetohet nëse ka pasur element dhe nëse ka element të përfshirin nga anë policisë së kufirit të qarkut Gjirokastrës që të lejojnë penetrimin në zonën neutrale midis Shqipërisë dhe Greqisë apo dhe në brendësitë të territorit shqiptar që ka një trafik kajtështuar të emigrantëve që vinë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë me destinacionin final perëndimin. Pra, duhet të them që policia kuvitare është e pajisur prej vitesh, është e pajisur me pajisje dhe me logjistikën më të avancuar të identifikimit të emigrantëve të cilët penetrojnë apo janë në tentativë penetrimi në territorin e Republikës së Shqipërisë për të kaluar në perëndim duke përdorur edhe njëherë territorin shqiptar si vend tranzit. Mirë, Piro, do t'jemi sërish me ju edhe në minutat në vijim, nëse do t'ket të tjera informacione për sa i përket edhe vijimit e hetimeve nga ana e policisë apo personat të tjerë që mund të shpale në kërkim, edhe pa dyshim edhe për të shkuarën e dy personave, cilët tashmë janë ndaluar nga ana e autoriteteve policore.